ishte radio së ngjallja. Kolegji Universitar Logos, 4-heqë urbëmendjen tonë për ndërtimin e të ardhmes së shumë të rinjve në Shqipëri. Në vim të një cikli intervistash, sot kam tëftuar administratorin e Kolegjit Universitar Logos, Zotin Naum Mile, i cilje do të njohë me risit e këti Kolegji Universitar. Fillimisht, Zotin Mile, çfarë është Kolegji Universitar Logos? Përshëndetje të gjithve. Kolegji Universitar Logos është institucion i arsimit të lartë, i ngritur si aktivitet në fushën arsimore nga Fondacioni Logos. Kolegji Universitar Logos vepron në përputhje me ligjin për arsimin e lartë dhe është licencuar me vendimin e Këshillit të Ministrave në vitin 2009, si dhe është dhënë leje për ushtrimin e aktivitetit të veprimtarisë akademike sipas urdhrit përkatës në vitin 2010 nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Kolegji Universitar Logos është një institucion i akredituar, si dhe me të gjitha programet akredituara nga Ministria Përkatëse e Arsimit. Ne në fakt, jemi një institucion që rritemi dita ditës, duke rritur dhe ofertën ton akademike për çdo vit me programet e reja. Më interes për dëgjuesit tan do të ishte informacioni lidhur me infrastrukturën e Kolegjit Universitar Logos, ku ndodhen kampuset e këtij universiteti dhe çfarë lehtësirash kanë studentët, zoti Mile. Atëherë, Kolegji Universitar Logos ka aktualisht dy kampuse. I pari ka një vendodhje mjaft të mirë dhe të aksesueshëm në të gjithë Tiranën. Ndodhet tek sheshi Zogu i Zi, përballë Pallatit të Sportit Aslan Rusi. Kjo vendodhje në fakt u mundson të gjithë banorëve të Tiranës, qoftë si këmësor, por edhe me mjetet lëvizëse publike të aksesojnë mjediset e kolegjit. Gjithashtu i ndodhur pranë portës syrëse të Tiranës, është mjaft e lehtë mbërritja nga Durrësi apo qytetet e tjera, duke shmangur shtu dhe trafikun e Tiranës. Numri i madh i programeve akademike ndiqet pikrisht në këtë kampus. Ndërkohë është dhe kampusi i dytë, ai ndodhet në Shëmblash të Durrësit dhe aktualisht aty ndjekin studimet studentët e programit të teologjisë sociale dhe studimeve religjioze. Mjediset e kampusit qendror në Tiranë rikonstruktohen erë pas ere duke gjeneruar në shërbim të studentëve mjedise moderne dhe që plotësojnë dhe kërkesat e kohës. Çfarë ofron Kolegji Universitar Logos studentëve në lidhje me mësimdhënien? Kolegji Universitar Logos plotëson çdo kriter për të qenë një institucion i arsimit të lartë bashkohor dhe për të përmbushur çdo nevojë akademike për studentët. Krahas personelit akademik vendas dhe tuaj, ku një pjesë e tyre janë të mirë njohur në mjediset akademike, Kolegji Universitar Logos ofron një infrastrukturë të jashtëzakonshme sa i takon procesit akademik të mësimdhënjes. Në varësi të programit të studimit, në mjediset akademike të Kolegjit Universitar Logos funksionojnë disa njësi mbështetëse, si për shembull laboratorët. 5 laboratorë për programin e teknikës së lartë në laborator mjekësor, biokimi klinik, anatomi patologjike, mikrobiologji ndarë në 2 laboratorë, bakteriologji dhe virologji, biologji molekulare. Këto laboratore janë konceptuar në fakt dhe funksionojnë në një blok të veçuar të kampusit numër 1 dhe janë të pajisura me aparatura moderne të cilat pasurohen në fakt vit pas viti. 3 laborator të informatikës të pajisur me teknologjin më moderne dhe njëri prej tyre i pajisur me mjete pune, softe dhe harde të nevojshme në mbështetje të programit mësimor si Financa 5 dhe Alfa Business për Fakultetin Ekonomik. Për vitin akademik 2024-2025 do të hapet edhe një laborator i ri informatikës fal bashkëpunimit dhe pjesëmarrjes me një projekt ndërkombëtar. Funksionon ateljeja e ngritur në mbështetje të programit të mësuesisë për arsimin parashkollor, gjithashtu kemi dhe laboratorin e gjuhës greke. Gjatë vitit akademik 2023-2024 është çelur dhe qendra e sipërmarrjes dhe inovacionit, e cila nxit studentët, por edhe i studentët tan, drejt realizimit të tyre profesional, duke demonstruar potencialin dhe originalitetin në sipërmarrje dhe krijimin e mundësive për startupe. Kemi bibliotekën e cila është ndarë në 2 kampuse dhe ofron një gamë të gjerë titujsh në ndihmë të studentëve, si dhe është gjithnjë në proces pasurimi me literaturë të re. Biblioteka online e aksesueshme nga një numër i madh kompjuterash u ofrohet studentëve
si një alternativë praktike e cila në bashkëpunim edhe me universitetet e tjera evropiane, krijoi një volum të jashtëzakonshëm mundësish për të gjithë studentët tanë. Duhet flasim gjithashtu edhe për sallën e konferencave apo siç e njohim ndryshe amfiteatri, e cila ka një sipërfaqe 245 metra katror, është e pajisur me teknologji moderne, ka 3 ekrane të mëdhenj dhe foni mjaft cilësore. Palestra përdoret si nga studentët ashtu dhe nga personeli i kolegjit dhe është e pajisur me pajisje të teknologjisë së fundit, si dhe hapësirë të mjaftueshme dhe me dhoma zhveshje, tualete si dhe dushe. Klasat janë të pajisura me elementet e nevojshëm për zhvillimin e mësimit. Tavolinat dhe kariket janë cilësore, çdo klas ka tabel për zhvillimin e mësimit dhe të gjithë auditorët janë të pajisura me projektor. Infrastruktura e kolegjit universitar Logos është mëse mirë për të akomoduar të gjithë studentët që duan të bashkohen këtij kolegji për t'i dhënë mundësi secilit prej tyre të rritet në botën akademike. Çfarë lehtësish apo mbështetjesh të tjera gjejnë studentët në kolegjin universitar Logos? Në fakt, një vëmendje të veçantë kushtohet studentëve të Kolegjit Universitar Logos nëpërmjet zyrës së Këshillimit të Karrierës, zyre e cila mundson kontaktet dhe mbështetjen me studentët. Është duke u bërë një punë e mirë që studentët të jenë pjesë e klubeve të ndryshme të natyrave akademike, sportive, por dhe humanitare. Kështu studentët ndihen më mirë dhe kanë mundësi të kontribuojnë edhe në jetën reale. Studentët gjejnë mbështetje duke marrë informacionet e nevojshme, qoftë ato që lidhen me jetën akademike, qoftë edhe ato që kanë të bëjnë me aktivitetet e tjera. Në bashkëpunim me partnerët e Kolegjit Universitar Logos, është mundësuar punësimi i një numri të madh studentësh. Gjithashtu, Kolegji Universitar Logos, nëpërmjet marrëveshjeve me partnerët tanë, siguron dhe kryerjen e praktikave të studentëve tanë. Të gjitha këto praktika kryen me programat akademike në institucione me emër, një pjesë e cilave janë publike dhe garantojnë cilësi, profesionalizëm dhe seriozitet. Një mundësi është kërkuar për të gjithë studentët tanë është pjesëmarrja në programet Erasmus dhe mobilitetet që ofron ky program për të ndjekur një pjesë të studimeve të tyre në një universitet evropian. Zotimile, do kalim tek një pyetje që është në interes të studentëve, është pikërisht pikpamja financiare. Si e ndihmon Kolegji Universitar financiarisht studentët? Duhet të sqaroj diçka shumë të rëndësishme që në fillim. Në fakt, tarifat e studimit krahasimisht me koston reale të programit të studimit janë më të ulta. Pra, ne ofrojmë tarifat më të mira në krahasim me institucionet e tjera arsimore, nën kosto, duke dhënë një mundësi shumë studentëve të studiojnë dhe të marrin një diplomë të vlefshme për të ndërtuar jetën profesionale. Pra, të paktën 30% e kostos së studimit mbulohet direkt nga Fondacioni Logos nëpërmjet donacioneve nga Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë. Kryepiskopi Anastas, gjatë gjithë ekzistencës së Kolegjit Universitar Logos, ka dhënë kontributin kryesor duke mundësuar financiarisht ngritjen dhe funksionimin e këtij institucioni. Me mira specialist dhe profesionist që kanë dalë në jetë, kanë ndirë direkt në mbështetjen e Kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasit. Kryepiskopi Anastas, si një personalitet i njohur ndërkombëtarisht i botës akademike, vlerëson maksimalisht rëndësinë e arsimit dhe ai është munduar të mbledh fonde për të siguruar të ardhmen e mira të rinjve nëpërmjet funksionimit të Kolegjit Universitar Logos. Ndihmesa e fortlumturisë së tij konkretizohet jo vetëm në vizionin e madh për ndërtimin e këtij institucioni arsimor, por edhe në dhënien e një numri të madh bursash, të cilat janë bursa ekselence apo dhe bursa të karakterit social-ekonomik. Vitet e fundit janë trajtuar me bursë rreth 25-30% të studentëve të Kolegjit Universitar Logos, nga të cilat pjesa më e madhe janë bursa të plota. Fondacioni Logos nuk është një subjekt tregtar që ka në themel fitimin. Fondacioni Logos ka në themel krijimin e mundësive të formimit të njerëzit me vlera dhe që do të jap kontributin e tij të nevojshëm këtij komuniteti ku jetojmë, vendit tonë, pra Shqipërisë. Dua të përmbledh për të gjithë dëgjuesit se Kolegji Universitar Logos
është institucioni i arsimit të lartë i akredituar me të gjitha programet e studimit të akredituara, madje me vlerësime të shkëlqyera. Diplomat e lëshuara nga Kolegji Universitar Logos janë të vlefshme brenda dhe jashtë vendit në përputhje me kornizën e sistemit të Bolonjës. I studentët tanë kanë mundur me lehtësi të integrohen në tregun e punës, si brenda, por ashtu edhe jashtë vendit. Apo të vijojnë dhe studimet të mëtejshme në Evropë, fal diplomës nga Kolegji Universitar Logos. Studentët tanë në përmjet programeve Erasmus të mundësuara nga zyra Erasmus, kanë mundësi për të ndjekur një pjesë të studimeve në universitete evropiane, fal kontakteve që Kolegji Universitar Logos ka me këto universitete. Tarifat më të ulta në treg, si dhe mbështetje e madhe në përmjet programit të bursave, mjedis me frymë mirë kuptimi dhe nxitje për rritjen e vlerave njerëzore. Të gjitha këto janë pra pjesë e Kolegjit Universitar Logos. Ejani dhe bashkojuni Kolegjit Universitar Logos për të ndërtuar një të ardhme më të mirë. Kolegji Universitar Logos, përtej elementëve ligjor dhe administrativ që mbartë një institucion i arsimit të lartë, është përpjekur në fakt para së gjithasht jetë një komunitet ku respekti, mirënjohja dhe bashkëpunimi jenë në themel të ndërtimit të personalitetit të studentëve tanë. Dija shkencore në fund të fundit duhet i shërbej komunitetit dhe duhet të afrohet me shumë dashuri. Kjo është filozofia e Kolegjit Universitar Logos. Në përfundim të kësaj interviste, do doja të theksoja dhe të përmblidhja se Kolegji Universitar Logos është një institucion që ndërton dhe transmeton vlera. Të nderuar dëgjues të radios Ngjallja, sot në përmjet një interviste me administratorin e Kolegjit Universitar Logos, zotin Naum Mile, informacionet e nevojshme në lidhje me infrastrukturën dhe atë çka ofron për studentët Kolegji Universitar Logos. Ju falenderoj që qëndruat me ne dhe sigurisht do takohemi në intervista të radhës.